Në një kohë kur Bashkimi Evropian paralajmëroi presion ndaj Kosovës dhe Serbisë në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve, një ndër protagonistët kryesor që aktualisht mbulon pjesën më të madhe të kërkimit të madh për formulën e zgjidhjes, pritet të bëhet ambasadori i BE-s në Zvicër, një lëvizje që pritet ta ngadalësojë ritmin e procesit. Emisari special i BE-s për dialogun midis Prishtinës dhe Beogradit, Miroslav Lajçak, pritet të marrë postë të ri në shtator të këtij viti, ndërsa bloku përgatit postet e reja diplomatike në prag të zgjedhjeve për Parlamentin Evropian në qershor. Lajmi për rikonstruktimin e diplomacisë evropiane vjen kur Lajçaku kërkon zgjidhje për dinarin. Lajçaku shpejt do të takojë krye negociatorët e Kosovës dhe Serbisë, Besnik Bislimi dhe Petar Petković, pas dështimit të ciklit të fundit të negociatave në Bruxelles të Belgjikës. Në takimet e javës së kaluar në kuadër të procesit të dialogut që u zhvilluan në ndërmjetësimin dhe kujdesin e Lajçak në Kryeqendrën Evropiane, palët sërish nuk arritën gjuhë të përbashkët. Sidoqoftë, ende nuk dihet se kush do ta zëvendësojë Lajçakun në postin e të dërguarit të posaçëm për dialogun për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, duke qenë se mandati i diplomatit slovak përfundon në fund të gushtit. Megjithatë, deri atëherë pritet të vazhdojnë përpjekjet diplomatike të BE-s, ndonse procesi i dialogut mund të mbetet periferik. Lajçak në janar i kërkoi Kosovës dhe Serbisë që të çojnë përpara procesin e normalizimit të marrëdhënieve para zgjedhjeve evropiane në qershor të këtij viti, duke përmendur gjithashtu që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të shkojnë në zgjedhje në nëntor. Kjo do të thotë se vëmendja natyrisht në fund të këtij viti do të përqendrohet në këto procese. Ndërkaq, është ende herët për të pasur vlerësime të qarta, duke qenë se përbërja e institucioneve do të dihet në vjeshtën e vonë. Rikonfigurimi i raportit të forcave do të ndryshojë dinamikën kontinentale, e cila jo domosdoshmërisht shkon në favor të kosovarëve. Kosova shpejt do ta gjejë veten në rolin e spektatore të zhvillimeve politike brenda BE-s.